Përshëndetje. How are you? Fine. Qendrat shëndetësore të ngritura në zona turistike u ofrojnë shërbim jo vetëm pushuesve vendas, por edhe të huaj. Madje një prej tyre po merr mjekim në momentin kur Ministrja Ogerta Manastirliu inspektoi qendrën në Ksamil. Për mediat, ajo u shpreh se shërbimi do të jetë 24 orë në ditë. Janë 29 qendra shëndetësore që funksionojnë nga 15 qershori në të gjithë vendin, me stafe, mjek dhe infermier të dedikuar, më shumë se 170. Ofrojnë kujdes 24 orë në 7 ditë javës. Gjatë sezonit veror, vëmendje i kushtohet edhe trajnimit të stafit. Gjithë qendrat shëndetësore verore për të bërë trajnimin radhës për ekipet tona mjekësore për ndihmën e shpejtë, një trajnim i cili freskohet çdo vit. Ministria ka nënvizuar se prioritet në këtë ditë është vaksinimi i popullatës me dozat anti-Covid. Projekti për injektimin e të gjithë personave mbi 18 vjeç do të vazhdojë, sipas Manastirliut, deri në fund të stinës së verës.